Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Shenja, ja ku po takohemi përsëri, sërish në terminin e zakont me misionin Sport Mania këtu në Drejt për Drejt, sigurisht për të folur për të rejat, për korret e reja sportive dhe për gjithatë që ndodhi në fundjavën me futbollin, si zakonisht në qendër të vëmendjes. Janë zhvilluar në fundjavë ndeshjet e xhiros së 15 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë. Vardari ka psuar disfatën e parë, Shkëndija nuk shfrytëzoi këtë. Gjithsesi edhe El Clasicoja, Barcelona ka shkatruar Realin 4-0 në Santiago Bernabeu. Temë sigurisht shumë mirë për të diskutuar, për të debatuar këtu me tëftuarit tonë. Nexhat Shabani, trenjeri i futbollit, më mbrëmë profesor, mirë se erdhën. Mirë mbrëmë. Sigurisht në anën tjetër, Mohamed Huseini, djaloshi që vrapoj sot shumë, por nuk arritën të mundi renovën, me ti më mbrëmë. Ne atë që paralajmëruam sigurisht që do flasim dhe pa mos humbur kohë, do flasim për ndeshjet e xhiros së 15 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë, prandaj pa humbur kohë shkojmë me takimin e ditës së diell. Rabotnički Shkupi 1-1, një tjetër rezultat pozitiv i skuadrës së Shkupit në ndeshjet e luajtura në transfer. Shkupi ka shënuar edhe një rezultat pozitiv në ndeshjet si mysafir duke barazuar 1-1 me Rabotnički në stadiumin Filipi II në Shkup. Gjemte trajnerit Zekeria Ramadani me një mbështetje të fuqishme nga tribunat, nga anë e grupit të tifozove shfercerat në fillim të takimit ishin më aktiv duke dominuar në mesfush dhe në sulm, por pa arritur të shënoj në portën kundërshtare. Tereni i rënduar për loj të dyja ekipeve u krijoi shumë telashe për të zhvilluar strategjinë e tyre dhe në pushim skuadra shkuan me rrjeta të paprekura. Fraksioni i dytë solli loj më aktive nga të dyja palët e që solli disa mundësi shënimi. Rabotnički disa herë mundua ta befasoi Zendelin, i cili gjatë gjithë ndeshjes tregoi formë shumë të mirë. Ndeshja hyri në minutat e fundit dhe mendoi se rrjetat do të qëndronin të paprekura, mirë po emocionet sikur kishin mbetur për në fund kur u shënuan dy gola nga një në secilën port. Fillimisht në minutën e 89 shfaqet i riu Besir Hisenin që sjell një lëvizje të mrekullueshme në zonë dhe me goditje precize shënon gol të bukur për hapësirën e Shkupit. Pollumbat pan veten para një trepikshi të rëndësishëm, mirëpo në anën tjetër pas një sulmi të gjatë dhe shtyllës së goditën nga Saiti, Alti Pramakovski nga afërsia barazon shifrat në 1-1. Deri në fund nuk pati askohë e as mundësi për ndryshim, kështu që dy ekipet duhet të kënaqen me nga një pikë pas kësaj përballje. Profesor, një takim interesant, Shkupi që merr një pikë, ishte ndoshta afër 3 pikëve, por realisht rezultati real të barazimit 1-1. Po duke e parë në xhirot e fundit, po ndoshta edhe prej fillimit të kampionatit, Shkupi lund me të vërtet befasues, ka rezultatet e mira. Po ashtu dhe në anën tjetër, duke e parë Rabotnički se si lund në kohën e fundit, me ndryshime, me shumë barazime Rabotnički, në anën tjetër, Shkupi e shfrytëzoi rastin t'ia marrë edhe një pikë e vlefshme për Shkupin. Mendoj se nuk është edhe befasi e madhe, thashë se duke i parë formën e Rabotniçkit edhe Shkupit, mendoj se me plot merit fituan një pikë, ndoshta kanë mund edhe më tepër se kanë pranuar golin vinjer mas shënimit të golit e tyre, me të vërtet një gol i bukur, por prap një pikë në transfert është punë mirë. E komentuam pak më parë atë golin e Besir Hisenit, vërtet nga ky djalosh i ri një lëvizje spektakolare. Me të vërtet lëvizje sukur të shofim dhe një lojnë në Spanja, që lëvizje të bukura dhe me një ekzekutim shumë të bukur. Sigurisht do kalojmë në ndeshje tjera, skuadra e Horizont Turnovës ka ndalur serin e jashtë zakonshme pa disfat ekipit të Vardarit, 2-1 fitore në Turnov dhe sigurisht Vardari që pëson disfatën e parë dhe që ndalet, por nuk shfrytëzohet ajo nga skuadra e Shkëndijës, për këtë do flasim më vonë, shojmë raportën e kolegut Aziz Saidi. Në xhiron e 15 të ligës së parë të Maqedonisë në futboll, Horizont Turnova i shkaktoi humbjen e parë Vardarit për këtë sezon, duke mposhtur me rezultat 2-1, ndeshja e zhvilluar në stadiumin Kukush në Turnov nisi mirë për kampionët e Vardarit, të cilët në fillim u munduan disa herë të tundin rrjetën e vendosve me disa gjuajtje nga distanca. Në minutën e 37 të sfidës, sulmuesit më të mirë nga rallat e Vardarit, Dejan Blazhevskit, ju bën një ndërhyrje e palejuar në zonën e rreptësisë, ku me të cilin rast referi kryesor i ndeshjes Josip Barton akordoi penalti, por Blazhevski
Lazhevski, i cili mori përgjegjësinë për të gjuajtur nga pika e bardhë, kësaj rallë nuk ja doli ta përfundon topin në rjet, por vetëm sipër saj. Gjithsesi, pjesa e parë u mbyll pa gola me fillim të pjesës së dytë, saktësisht në minutën e 49, ishte Sashko Pantev i cili çoi në përsi ekipin e turnovës. Pas këtij goli, mysafirët nga Shkupi rritën presionin ndaj ekipit të Jane Nikolovskit. Golin e vetëm për Vardarin e realizoi sapo aktivizuarin e lojë Aco Stojkov, i cili me ndihmën e mbrojtësve kundërshtar arriti ta dërgon topin në rjetën e Martin Krstevskit. Golin e fundit të kësaj sfide dhe të fitores për ekipin e Turnovës e shënoi Bojan Najdenov në minutën e 88 me një gjuajtje të ngadalë nga distanca, i cili top kaloi përkrah këmbëve të portierit Tome Pachovskit. Gjithsesi, Vardarja dhe përkrah humbjes ndaj Horizontit vazhdon të kryesoj tabelën me 36 pikë, 2 më shumë se Shkëndija, të cilët ndodhen në vendin e dytë. Një gabim i portierit Pachovski, që i ka ndihmuar Horizontit të merë 3 pikë shumë të rëndësishme, por ndalet Vardari atë që ka pritur sigurisht skuadra e Shkëndijës. Meti, po tregohet, po vërtetohet në këtë kampionat që Vardari e Shkëndija janë favorit, por gjithë këto ekipe tjera sigur japin 200% dhe befasit nuk mungojnë. Është gjë normale pasi që gjithë do në të lojnë më mirë kundër më të mirëve. Dhe për këtë rast të them të drejtën, për mua kjo nuk është befasi, pasi të njëjtën turnova luajti mjaft mirë edhe me ne, ku në xhiron para prakë luajtëm Baras, ka një ekip mjaft solide, një ekip simpatike do thoja, ka mjaft gjenmosha të ri të cilët luajnë mjaft mirë, kurse në anën tjetër është një Vardar të them të drejtën që nuk janë edhe në formën e tyre më të mirë, duke i marrë parasysh edhe ndeshjet që i kanë pasur më herët. Gjithmonë kam fituar me gjysëm rasti ose një rast në të gjithë ndeshjen, dhe për këtë arsye unë them që nuk është befasi për mua humbja e Vardarit. Duaj atë që përmend Huseni, në gjatë do gabonte dikund të Vardari kur di që disi për pak shpëtonte. Unë pajtohem plotësisht me Metin se Vardari prej fillimit të kampionatit nuk tregon ndonjë lojë cilësore ose kualitative ose lojë të bukur. Dhe vetëm ishte pyetja se në cilin transfer do t'i humbë pikat. Edhe para një jave më duket se mysafirët avansuan kundër Vardarit, por më në fund po, Bregovnica 3-1 u kry. Ndesh, ajo tregon se nuk janë shumë të sigurt dhe nuk kanë zgjidhje edhe ide për konkrete për natë sulmin e tyre. Mendoj se edhe nuk është një befasie madhe se thash pritë është se Vardari ku do t'i humbë të pikat. Dhe kjo ndodhi te Turnova. Sigurisht Turnova meritoi një gjë të tillë, punoi, vrapoi dhe mori. Si Leksi ka deklasuar 3-0 Mladost Carev Dvorin për 18 minuta lojë dhe mban pozitën e tretë më një herë pas dyshes dominuese në ligën e parë Vardari dhe Shkëndijës. Vazhdojnë paraqitjet e mira të skuadrës së Sileksit, e cila këtë javë në teren të vet mundi 3-0 Mladost Carev Dvorin, duke u ngjitur në pozitën e tretë në renditje. Ekipi nga Kratova gjithë punën rreth koleksionimit të tre pikave e kreu për vetëm 18 minuta lojë. Veljanovski në minutën e 11 ishte i pakujdesshëm në zonë duke shkaktuar penalti. Georgiev mori përgjegjësinë të gjuajë nga pika e bardhë dhe goditje precize shënoi për 1-0. Vendasit nuk u ndalën pas se përsis dhe vazhduan të sulmojnë. Në minutën e 15 Gligorov gjendet në zonë, goditja e parë pritet nga portieri mysafir, mirë po në vazhdim goditja e fortë e tij ndalet në rjet për e përsi 2-0. Nuk kaloi shumë kohë kur erdhi edhe goli i tretë i takimit, ishte minuta e 15 kur pas një sulmi në të djathtë, Petrovski ndal me pasiguri goditjen e parë, ndërsa në afërsi gjendet Gutshev që realizoi për 3-0. Këtu përfundoi historia kësaj përballje që nuk solli ndryshim në vazhdim dhe Sileksi mori 3 pikë të reja duke u renditur më një herë pas dyshës kryesuese Vardarit dhe Shkëndijës. Profesor, ky Mladosti shumë herët u dorëzua, Sileksi po tregohet që po kërkon ndoshta mbas këtyre skuadrave favorite, ndoshta është ekipi që më shumë kontinuitet ka. Po mund të themi lirisht se kjo Carev Dvori është sigur një ekip e shpartallume, e cila me të vërtetë në disa ndeshjet e fundit ka rezultate që të themi, hajde mos jemi aq konkret të dyshimta, por me të vërtetë shifët se për luajnë për 5 minuta i hanë ka 2-3 gola. Kjo u tregua se vetëm kundër Shkëndis më duket se luajtën ashtu si duhet.
Mund të them se kemi e kam pa disa herë ekipin e Care. Po. Ja e kam ndjek disa herë këtë ekipin e Mladosit dhe me të vërtetë në fillim të kampionatit dha shpresa se do të garon ose do të ketë ndonjë kvalitet, por si kalon në koha vjen në shprehje edhe situata e tyre materiale që financiale dhe sigurisht se motivi i tyre është shumë i dobët dhe ja dhe rezultatet e tyre po tregojnë në kohën e fundit. Rënova, Shkëndija, derbi i Tetovës duhet të zhvillohet të dielën në stadiumin në fshatin Bogovin, të rreshtët e Qishiut, sigurisht edhe terreni mbuluar me ujë, bëri që të anulohet për sot të zhvillohet në Kërçov, derbi, shanse, por pa gola, sigurisht që i ka favorizuar më shumë skuadrës së Rënovës ky rezultat dhe Shkëndijës që nuk arriti të kapë kreun. Derbi Tetovar ndërmjet Rënovës dhe Shkëndijës ka përfunduar me rjeta të paprekura dhe nga një pikë për secilën skuadër, kështu kuqezinjët kanë lëshuar mundësi të mirë të shfrytëzojnë humbjen e Vardarit nga horizonti dhe të barazojnë me pikë në kreun e tabelës. Takimi duhet të luajë të dielën në stadiumin në Bogovin, mirë po për shkak të dërreshorave të vazhdueshme të shiut dhe të terrenit të mbuluar me ujë, e njëjta u shtyi për 24 orë dhe u zhvillua sot në Kërçov. Shkëndija nisi e orientuar në sulm dhe kanosin e parë Solli Pollëzhani, por vetëm mbi port, por pak më vonë, Harkimi Alimin nga gjuajt Jalin, ndërsa Karlin Njoresh nuk e gjen portën, në minutën e 14 mundësi e shkëlqyshme për juniorin, kur Todorovski harkon nga e djatë ta mirë për Braziliani me kokë huqë portën. Rënova ishte e orientuar në mbrojtje dhe disa dalje të kopa skoshme me kanosin nga distanca nuk rezikonin portën e Jovanovskit, rastin e radhës e kishte Zuculit që të ndonte pas një arkimi nga këndi, mirë po lojtarët tjerë nuk ndjekin aksionin dhe lejojnë që mbrojtësit e Rënovës të pastrojnë rezikun. Në minutën e 36, Demiri vertikalizon për Ibrahimin që vonohet në reagim dhe humb mundësi të mirë shënimi. Shansin e fundit në pjesën e parë kishte Rënova, kur Mehmeti godet skaj portës. Në start të pjesës së dytë, mundësi për juniorin, mirë po Efremov pret sigurt, në minutën e 50, Alimi godet mbi port, dërsa i njëti futbolist më vonë asiston sakt për Ibrahimin, që humb mundësi të 100% para Efremovit që shpëton portën. Shkëndija vazhdoi të sulmoj dhe të kërkoj portën, mirë po pamundur të gjej rrugën e golit me raste të humbura nga Hyseini, Ibrahimi, juniori dhe Demiri. Në anën tjetër, Rënova mandej të ndëshkoj me disa kundër sulme, mirë po së pari Skenderi nuk gjeti portën pas një dalje të Jovanovskit, ndërsa në fund të ndeshjes, portieri i Shkëndijës shpëton ekipin nga disfata me intervenim të duhur, në fund barazimi 0-0 më shumë kënaqi Rënova, ndërsa Shkëndija lëshoi rast të ndaj pozitën e liderit me Vardarin. Moment. Duke ditur që Vardari një ditë më parë humbi dhe tre pikë eventuale ju ngjitnin, ju barazonin kreun tabelës, u dogjët ndoshta nga dëshira e madhe për të fituar, apo ç'është problemi sot? Po, tënë të drejtën, ky rezultat është një rezultat zhgënjës për ne, pasi si që dini edhe ju, një ditë më parë Vardari humbi dhe ne pa tjetër e kishim të fitonim, që të barazoheshim me pikë dhe me këtë rast do të ishim në vend të parë. Mirë po është derbi qytetit, si gjithmonë në derbin e qytetit asnjëherë nuk dihet fituesi. Nga një rast do të shënosh një moment e vendosë ndeshjen. Ne them të drejtën sot luajtëm mjaft mirë, krijuam shumë raste, mirë po kur nuk shënosh, edhe ajo është rezultati përfundimtar. Do të them mos efikasiteti në ndeshje ishte problemi kryesor. Sor Rënova që filloi dobët, por dal nga dal merr veten dhe sigurisht në paraqitjet në fush po tregon që ka brum për mos të qenë sigurisht aty ku ishte. Toni, në fillim të kampionatit kishte një krizë të thellë Rënova, por qetësia e tyre dhe atmosfera të cilën e kanë në klub më pëlqen shumë, të them të drejtën, nuk ngritën asnjë farë lloj panike dhe vazhduan të punojnë dhe në kohën e fundit erdhën edhe rezultatet. Se nuk ka e mundshme një ekip, për shembull kur ka krizë, nëse ka atmosferë në ekip, sigurisht se del nga ai problem. Dhe në kohën e fundit me të vërtetë kanë dëshmuar se kanë kvalitet, ja edhe ndeshja sot me Shkëndijën, por në këtë rast mund t'i kuptoj futbollistët e Shkëndijës se në të vërtetë kanë një presion se çdo lojë, çdo ndeshje duhet të fitohet. Edhe kur luhet në një asnjë lloj presioni, atëherë gjërat bëhen më të vështira. Kur mirën parasysh edhe fushat e tona,
ku Shkëndija ka një ekip me futbolist të kualitetit të lartë për ligën tonë, të cilët kërkojnë një fush, sigurisht që ju përshtatut edhe tyre, dhe kur do të keni një kundërshtar të papërshtatshëm si Renova që është për Shkëndijën, atëherë kur më lidhen shumë gjëra, atëherë ndodhin edhe këto gjëra, të luajsh edhe Baras, por futbolli është i tillë, edhe Baras ndonjëherë është rezultati i mirë në anën psikologjike, se mund të në kësi lloj ndeshje mund të edhe ta humbni ndeshjen kur keni shumë raste nuk realizoni dhe në më në fund edhe vjen edhe dënimi, po për fat të mirë, ja fat të mirë mund të themi se edhe 0-0 është një rezultat pozitiv. Në anën tjetër kemi Vardarin, i cili humbi ndeshjen në turnov, ku sigurisht në anën psikologjike ato do të kenë tash më tepër problem në ndeshjen e radhës, ku duhet të kthehesh nga ajo humbje, se edhe Vardari është si Shkëndija një gigant në futbollin ton tash, ku nuk lejon humbjet, ku nuk lejon humbjet, dhe unë gjithmonë si trener edhe e di si është ajo, se sa rëndë është kur je favorit edhe humb ndeshjen, dhe pasaj duhet të kthehen ato lojtarë, por mendoj se Shkëndija është një klub tash i organizuar ashtu si duhet, dhe nuk guxojnë kësi lloj rezultate dhe barazimet i destabilizojnë ose t'ju bëhen presion edhe futbolistët dhe shtabit teknik, duhet të kenë përkrahje maksimale, se kampionati është i gjatë dhe me të vërtet ashtu duhet të sillet çdo klub i madh, të ketë strategji, se kjo është një maraton, nuk është një javë dhe pas një javë mbaron kampionati, është punë procesi gjatë, dhe mendoj se edhe ai humbja e Bubës përkohësisht të them ashtu, ka ndikuar edhe te shtabi teknik edhe te futbolistët vet, atje se kanë dhënë një siguri më të madhe me Hasanin, që është edhe gjë normale, por edhe futbolistët duhet të pajtohen sa më shpejt se nuk është ai aty dhe duhet të angazhohen edhe më tepër që ti të bëjnë rezultate më të mira, se çdo ndeshje Shkëndija të fitojë, nëse don të garojë deri në fund të jetë konkurent, mendoj se do të jetë konkurent për ta marrë edhe vendin e parë. Edhe gjitha këto gjërat kur i analizojmë atëherë, nuk është tragjedi, me të vërtetë futbolli është kësi lloj loje dhe ka dhe barazime dhe humbje dhe nësi, por një klub i organizum këto të sene duhet i përballojë ashtu si mënyrë sportive. Janë vetëm 15 gjiro të zhvilluara nga gjithsej 33, përfshi play-offin. Do kësha kërkuar nga regjia të më japin rezultatet e gjiros së 15 në ligën e partë futbojt të Maqedonisë, Rabotnjëshki Shkupi 1-1, Horizon Turnova Vardari 2-1, Bregalnica është mundur nga Metalurgus 0-2 që po këndelet dhe si duke do kërkoj të shpëtoj më të keqen, si Leksi Mladost Saret Vop Parm Gola 3-0 dhe Renova Shkëndija 0-0. Në rënditjen tabelare, pas 15 gjirove të zhvilluara, Vardari është i pari me 36 pik, para Shkëndijës me 34, si Leksi pason me 22, 21 pik është skuadra e Rabotnjëshkit në pozitën e 4. Shkupi është i 5 me 20 pik, ndërsa Renova në vendin e 6 me 17 pik. Në pozitën e 7 është Horizonti me 16, nga 13 pik kanë Bregalnica dhe Mladost Saret Vrofi në Dvori në pozita 8 dhe 9, si dhe skuadra e Metalurgut me 11 pik mban pozitën e 10 në rënditje. Shabani, janë shkëputur sigurisht një temë që të gjithë po e flasin, dominimi, investimet, dallimi në kualitet, në financa, e ka ndarë Shkëndijën me Vardarin, shohim 12 pik për para vendit të tretë, Shkëndija vendit të dytë. Po, kjo është shumë gjë normale, ka investime të mëdha në këto dy klube dhe në të vërtetë edhe tabela e tregon atë, kurse këto ekipe të tjera prej vendit të tretë deri në fund, sigurisht se nuk do të dihet deri në fund se kush do të ta lëshon ligën ose kush do të jetë aty për në kupat evropiane. Në të vërtetë një situatë interesante, ku prej vendit të tretë deri në fund nuk do ditë, ja e shifni edhe Metalurgun, ku e cek edhe më parë se kampionati është i gjatë, duhet të luhen çdo ndeshje të shkohet në 3 pikë dhe ja e shohim se Metalurgu është shumë afër ative vendeve ku do të jetë i sigurt dhe mos
bije prej ligës. Një moment u pa i shuhur ajo skuadër. Sigurisht, për atë thash se kampionati është shumë i gjatë, ka shumë ndeshje dhe duhet të hyet në çdo ndeshje të fitohet loja. Çka do të dalë prej asaj ndeshjes? Prapë duhet të thuash faleminderit, a më kupton? Se me të vërtetë ka shumë ndeshje, ka shumë pika në opsion. Ja, e shifni edhe Metalurgun. Jam i bindur se pas 2-3 javë më adet, Carev Dvori do të jetë në fund të tabeles. Po, ashtu si janë duke zhvilluar. A kur filloi kampionati ishte në vendin e tretë. Por atë duhet deri në fund të luhet kampionat. Moment 15 xhiro, 6 pikë të lëna nga takimet me Horizontin, Rinovën, Mladost Carev Dvorin dhe disfata në Kumanov nga Vardari. Gjithsej, 9 pikë ka lënë Shkëndija prej fillimit të kampionatit. Realisht, është kjo pozita që pritej apo duhet të ishit mbi Vardarit nëse nuk do të gabonin? Realisht, duhet të jemi në vend të parë, pasi që pritet të mos gabojmë, mirë po dim që në futboll pa gabime s'ka, nuk mund të fitohen të gjitha ndeshjet, kështu që ndodhë njëherë të gabosh edhe me ekipet më të vogla, si që në ndodhë edhe neve. Mirë po është kjo vetëm gjysma e betejës, ka akoma për të luajtur dhe mendoj që akoma nuk jemi dorëzuar për titullin, pasi që jemi vetëm minus 2 pikë dhe betejë po vazhdon, dhe besoj do të jetë një garë ashpër deri në fund të kampionatit. Tani unë rish do ta plotësoj netin se kampionati fitohet me ekipet e vogla. Kuptoni? Se derbi, jo, derbi, aty mund të fitosh edhe mund të hupish, nuk ka shumë dallim të madh aty. Kurse me ekipet e vogla, nëse kështu i harxhoni pikat, atëherë është problem. Faktikisht duhet me ekipet e vogla më tepër motivim, ku është edhe problem ekipet si që janë Shkëndija dhe edhe Vardari të motivohen me këtë ekipet e eshalonit të dytë, të themi të drejtën. Por nuk ka ekipet e dobte se me të vërtet për ta fituar një ndeshje duhet shumë mund me dhënë. E faktikisht duhet se në çdo ndeshje të hyet maksimalisht psikikisht i përgatitur. Profesor, përmendet motivimin. Keni qenë trajner edhe tek Renova, edhe tek Shkëndija, pa mos anë shkaluar skuadrat e tjera. E dini atë atmosferën që krijohet në Tetovë dhe që t'jep ai publik me ballistat në krye të sigurisht të detyrës. Mendoni që është handicap më i madh se sa që mendohet? Në fakt, Shkëndija nuk garon në kushtet barabarta me ekipet tjera, përfshi edhe Renovën që natyrisht luan jashtë a fushës sa. Me siguri se është një handicap i madh, duke e ditur se në Tetovë lidhen afër 10.000 vetëve, gati në çdo ndeshje vjen publiku, atëherë sigurisht se është handicap i madh edhe për Renovën edhe për Shkëndijën. Duke e ditur se kam qenë trener edhe aty edhe ke Renovë, po edhe ke Shkupi, ne jemi mësuar në një atmosferë të ndryshme me i zhvillu këto ndeshje dhe me të vërtetë është handicap për lejtarët më së pari. Për lejtarët se... Pas njërë zhvillu në shtëpi? Normal, se kërkur nuk është sikur në shtëpi. Që të punë shtëpi e ke mas mirti. Moment sa ju penalizon këj fat? Po normal që na penalizon shumë. Ato shka e tha profi, gjithë shka është e vërtet, pasi që si që dini në Tetovë, gjithmonë kemi mbi 8.000 shikues, kurse në këto ndeshje kur lojmë në Kërçov, 1500-2000 këtu, normal që më varen edhe financat, pasi që edhim edhe krizën e njerëzve, duhet uftimi, duhet rruga, bileta, gjërat, kurse në Tetovë do të ishtë gjithë ka ndryshe dhe besoj që do të kishë shumë publik dhe do të ishtë normal, shumë më mirë për ne, pasi do të ishim në shtëpin tonë, ati ku kemi lojtur gjithmonë. Profesor, para se të kalojmë më tej, më interesoni përmendet më herët të faktin se si Renova ndoli nga krize, do të ndalëm taj faktori psikik. Është prania e publikut, sigurisht pritjet e mëdha, ambicjet për titull kampioni, e them këtë edhe tek Vardari, edhe tek skuadra e Shkëndijës, njëtë si edhe në klubet më të mëdha në Europë. Ajë presioni, sigurisht u bën dëm, do shtë ndënjerë lojtarët luajnë si me këmbët e lidhur, pasi gjithmonë pritet më e mira. Unë e përmenda... Realisht, vetë e thatë, Renova menaxhon shumë mirë këtë situatë. Menaxhon Renova, por Renova është në një situatë tjetër se Shkëndija. Renova, objektivisht, nuk e ka shikuar sikur çka i ka Shkëndija. Dhe me këti fazat, të themi. Dhe presioni ke Renova është shumë më i dobët.
Normal që çdo klub don rezultate të mira, por ato e menaxhojnë më lehtë atë krizën. Kurse në anën tjetër, te Shkëndija, sigurisht se shtypja është më e madhe. Keni aty sponsor të fuqishëm, lojtarët janë të kënaqur, mendoj sa i përket asaj anës financiare, publikun me një numër të madh dhe kërkohen rezultate në çdo ndeshje, kërkohet fitore, që është normale në çdo klub edhe nëpër Evropë. Edhe në anën tjetër e marrim edhe Vardar, edhe te Vardari. Por te Vardari, prap presioni është më i madh te Shkëndija. Për shka? Se në kohën e fundit Vardarit, tifozët e Vardarit më janë ftohtë diçi pi Vardarit. Dhe ato kanë një presion shumë më të vogël se Shkëndija. Unë mendoj se kjo faktor ose kjo çështje duhet të ndryshojë edhe ke publiku i Shkëndijës. Se me të vërtetë duhet ato i përkrahin maksimalisht në di ballistat janë një tipo grup, tipo grup i lojtari 12 si çtoni edhe ju. Por ndonjëherë kush don më së tepërmi të fitohet ndeshja, unë kthehem se shtabi teknik edhe lojtarët të cilët janë vetë ato krijues të rezultatit atij. Po, sigurisht. Edhe gjithmonë ndonjëherë ngelin edhe vetë, e kur të ngelish vetë duhet atëherë dikush të përkrahej. Se unë besoj se Shkëndija, klubi futbollistik Shkëndija ka edhe kualitet, edhe gjitha gjana tjera për t'ja dalë të në fund sezonit të marrë edhe titullin kampion. Ka kualitet, ka shansa, të gjitha gjërat i ka, pse mos bëhet. Në anën tjetër e ka konkurrent edhe Vardarin, i cili sigurisht do të jenë deri në fund aty, por mendoj se ka kapacitet Shkëndija të bëhet kampion i shtetit. Profesor, pak a shumë i cekët ekipet tjera, para se të të ndrojmë temë, të kalojmë pak të flasim për ndeshjet e Kupës Maqedonisë që në presin në Mesjaf. E cekët që është lufta interesante se cila skuadër përveç Shkëndijës dhe Vardarit mund të ka pozitën e tretë që qonë në Europë. Kush si pas jush do ishtë më reale? Një Shkup dhe Renov që po këndelen dhe po të regojnë se kam potencial, një Rabotniçki që ka metodën e të arriturave në sezonët e kaluara, apo është si Leksi që po befason dhe që po ka realisht kontinuitet më shumë se çdo ekip tjetër? Si pas me e mendoj se Rabotniçki e ka dhe përvoje në duhur në kampionat, kështu se disa herë ka qenë në situata shumë të vështira dhe e ka arrit të dalë dhirë në fund të kampionatit, kurse në anën tjetër si Leksi me të vërtet befason me lojat e tyre, por nuk mendoj se ka kapacitet për të qëndruar dhirë në fund të kampionat. Shkupi ka lunë stabil, unë e këmë përcjellë bile pak edhe statistikës, se 13 pika ka fitua jashtë, vetëm 7 në Qajirë, ku është pak një befasie madhe, se e dim për para në Qajirë janë fitu gjithmonë pikat, pa mërë parasisht cili ekip ka ardhë, por futbolin ndryshon tash, jashtë mrena nuk ka shumë dalim të madhë, kështu që mendoj se Shkupi nuk ka drejt të garohet në Ligat Evropian, përshka kësë ndryshimit e emrit, ashtu në dëgjova, nuk e di se është e vërtet, më duket se ajo është jashtë konkurences. Mendoj se Rabotniçki, Renova, pse jo? Ka një ekipe cila lunë 2-3 vjetë bashkë ndërshëta dhe ma tepër, nuk ka ndryshime të mëdha. Dintë të luje edhe me ekipet e mëdhaja, por pak ka problem me këta ekipet, pak ndërshëta që ka janë të dorës rangut më të ullët pak. Pse jo, Renova mund ka kapacitet, ka ekip, kurse këta ekipet tjera, Horizontit ashtë në kone fundit të regon se ka diçka kapacitet, unë nuk e kam përcjellë shumë këtë kampionat, po e shofë si mbësi ka kapacitet të afitoj e Vardarit dhe të luje me Shkëndijin Barës, atëherë sigurisht se zduhet të nashkallohet edhe, kurse këta ekipet tjera do të luftojnë për eksistencë. Sigurisht Horizontit ka bën një pun të jeshtë zakonshme dhe trajneri Janë Nikolovski, u pa që në takimin me Shkëndijin edhe tani me Vardarin. Paka shumë është kjo ajo që ka për të thënë, sonë të rreth gjirës 15, në fakt 15 gjirëve të zhvilluara, ne do ndrojmë temë, do kalojmë sigurisht në Kupën e Maqedonisë, në Mesjaf, në presin ndeshjet e para të çelëkfinales Kupës, në fakt e njëjtën është ai super dueli, do kisha kërkuar një tabelën për t'i parë dyshet konkuruese në Kupën e Maqedonisë. Shkëndija me Vardarin përballen në Çajir ditën e enjte, shtyr këtë takim për 24 orë pikrisht për shkak që u shtyi takimi Renova Shkëndija. Rabotniçki përballet me Sileksin, Mladost Caretvori Bregallnica dhe Makedonia Gjorçe Petrov
Horizon Turnova. Moment, të harohet Renova dhe sigurisht me optimizm sa më të madh të shihet drejt Vardarit. Kur mundi Horizonti, mendoni që mundi edhe ju? Normalisht një ndeshje e shkuar nuk mund të kthehet prapë, kështu që gjithë ne e dimë që tani na pret ndeshje e radhës me Vardarin për kupë. Do të jetë një ndeshje nëpërmjet dy ekipeve më kualitative që janë në Ligën e Maqedonisë. Një ndeshje do të thoja një finale para kohe, ndoshta kjo do të duhet të ishte finalja e vërtet. Mirë po ne presim optimizëm, pres përkrahjen e gjithë publikut që në atë ndeshjem, pa që të shkojmë në fitore, pa gol të pranuar, do të ishte një fitore mjaftë e mirë për ne, të cilën duam ta marrim. Profesor, sigurisht edhe derisa i shohim dyshet, i pam dyshet që do garojnë, duket që gjithë vëmendja, pa nënçmuar skuadrat tjera, gjithë vëmendja shkon në duelin Shkëndija-Vardari. Për fat të keq takon këto dy ekipet më të mira tonë, momentalisht, dhe me të vërtet do tjetë shumë interesant të përcjellim këtë ndeshje, se ka cilësinë të dy anët, rezultati nuk e di si do të s'kisha mujtë të prognozoj, po mendoj se Shkëndija du të jetë e kujdeshme, mos të pranoje golë, kur që ka tha dhe meti, kurse në anën tjetër të shënoje sa ma tepër. Edhe sigurisht, sa ma shpejt du të harohet kjo ndeshja me Renovën, se me të vërtet s'ke... Sepse nuk... dhe Vardari të ke fundit ka diçka për të haruar? Po dhe Vardari, sigurisht në ce ka ma parse atë në shok matë matë me humbën ndeshjen me Turnovën, dhe kështu që në këtë rastë Shkëndija ja për parësi se me të vërtetë Shkëndija ka lejtarë të cilët mund të jetë të realizojnë në mënyrë individuale. Kualiteti i Shkëndijës të nuk bazohet në shumë lejtarë të cilët kanë kualitete individuale dhe ati sulmi i Shkëndijës sigurisht se duhet të jese më kualitet se i Vardarit. Kurse në anën tjetër thashë se duhet të jenë kujdesshëm përka porta mos të pranohet dhe një gol i cili do të vështërsoj situatën. Por gjithësësi në loj janë 180 minuta, Mohamed, është loja në Qahir, por është do jetë edhe tjetra në Filipi II. Gjithësësi, kjo e para, ndëgjojmë, shohim, mërëm balisët kishin një mledhje, mobilizohen, do ketë organizim, sigurisht gjithë publiku tjetër, do shtaj tribuna do jetë e vogël për të ranuar të gjithë. Mendoni që pak presioni publikut, agresiviteti ekipit duhet të sulmohet Vardari, kuptohet paharuar portën, por të meret një fitore në Qajrë. Normalisht që do të shkojmë në fitore, pasi si që dini edhe ju, Shkëndija gjithmonë ka luajtur për një gol më shumë. Shkëndija nuk njihet si një ekip defanziv të cilët do të mbrohemi gjatë 90 minutave. Mirë po në këtë ndeshje do të marë parasysh që ka edhe loj këthyese, dhe për mua kryesoria është që të shënojmë, mirë po edhe të mos pranojmë. Pasi që si që dini, rezultatet më të mira në kup janë gjithmonë fitoret pa gol të pranuar. Ndërsa për presionin gjithmonë si lojtarë kur nënshkruan e din që nënshkruan për një ekip i cili ka ambicje që të bëhet kampion dhe normal duke marë parasysh që ka edhe mjaft tifos, gjithmonë ke presion, së mund të thuash që s'kejë, mirë po ne për atë pagohemi, profesionist jemi dhe do të përbalemi. Dy ekipe që luftojnë për titull, titull e kampionit përbalen në kupë. Mendoni që eventualisht ekipi që do ketë sukses këtu, do ketë një përparësi psikike edhe në kampionat? Ndoshtë, nuk e di, mirë po kupa është një garë në vete, kurse kampionati është një garë në vete. Të dy ekipët i kanë ambicje titullin e dy fishtë. Kështu që ne shkojmë për të marrë të dy titujt, nuk i kemi ndarës që në kampionat do t'japim 100% ose në kupë, kështu që tani jemi të koncentruar vetëm për kupën, pastaj nga pas të ejtës, dhe me thonë ditën e djelë, atër do të koncentruemi për kampionat. Gjithashtu për kupë, pastaj koncentruash kër vjen ndeshja këthyese e kupës. Janë gara të ndara. Profesor, me ndoni për këtë përparësinë që thash? Këtu sigurisht se këtu në mes Shkëndijës dhe Vardarit kryohet një rivalitet, dhe është interesant që çdo ndeshje të fitohet. Bas një kohë sigurisht do të numërohen edhe ndeshjet kush sa ka fituar. Një rivalitet sportiv,
mendoj. Dhe normal se kush fiton ndeshjen do të jetë përparësi psiqike, se kur e fiton një kundërshtar një herë ose dy herë atëherë, ti më fiton bindje se je më kvalitet se ai. Nga dalë, shkakton edhe një kompleks. Po, sigurisht, shkakton edhe kompleks. Për atë, them se krijohet një rivalitet dhe është mirë se çdo ndeshje posta fat me Vardarin të fitohet. Tash, edhe rezultat minimal do të jetë i mirë për Shkëndijën, se do të vendoset në ndeshjen e rikthimit që është pas, se ditë, një javë, sa kur luhen atë ndeshje. Sigurisht, fituesi i këtij dueli, mendoni që do jetë favorit për të fituar kupën, kur shohim mi komentot dyshet tjera. Për atë ndeshjet në kupën interesant se mund të kesë edhe befasi. Nuk ka kur një farë garancioni se tash fiton e eliminon Vardarin se do të jesh edhe në finalen e kupës, por si normal si favorit je atëherë në ketë. Nëse fiton i Vardarin, atëherë je favorit numër një për të luajtur në final. Sigurisht që dokumentojmë, do shta javën e arshme, apo kur të vi kohë për të parë dhe rezultatet, pra rikujtojmë edhe njërë të mërkurë, Rabotnički Sileksi, Mladosti, Breganica, Makedonia, Horizontin, ndërsa të ende në qajrë nga ora 13 Shkëndija për balet me Vardarin në super duelin e dy ekipeve më të mira në vend. Ka qenë kjo e tëra nga futboli vendor, nga jo që ka ndodhur sigurisht në kampionat dhe që pritet të ndodhë në kup, do kërkoj një shkëputje publicitare për të rikthyrë me pjesën e dytë dhe të fundit e misionit Sport Mania këtu në televizionin Shenja. Jemi rikthyer në studio për të vijuar me pjesën e dytë të emisionit Sport Mania. Sigurisht dua një kontribut për të paralajmëruar atë që do diskutojmë pak, është një lajm jo i mirë, një temë jo aq edhe e këndshme, por ndëshkohet me 4 vite pezullim Arjan Ademi për shkak të dopingut. Përfaqësuesi e shpresave të Maqedonisë ka barazuar 2-2 me Francën në takimin e zhvilluar të dielën në stadiumin pranë kompleksit të FFM-s, në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian për futbollistë nën moshën 21 vjeçar. Maqedonia zhvilloi një pjesë të parë të shkëlqyeshme kur siguroi epërsi 2-0. Angelov në minutën e 19 shënoi për epërsi të Maqedonisë, ndërsa 5 minuta para përfundimit të pjesës së parë Adeski dyfushoi rezultatin në 2-0. Në pjesën e dytë, Franca ishte shumë aktive dhe pas presionit të vazhdueshëm, Haller shënoi për 2-1, ndërsa në minutën e 72 në Kodu barazoi në 2-2. Franca nga minuta e 59 luajti me një futbollist më pak pas kartonit të dytë të verdhë të Sparangas. Çto se nëse do në prerët? Sa i përket ndeshjes, mund të them vetëm një gjë. I uroj futbollistët e mi. Treguan edhe një herë se si duhet të jetë çdo futbollist i cili mban fanellën e përfaqësuesës së Maqedonisë. Të gjithë dhanë maksimumin nga vetja, pa dallim nga jo se nuk arritëm të fitojmë ndeshin. Por ndër njëherë ndodhë kure kryen punën si duhet, kure e maksimumin nuk është e mjaftueshme të fitosh ndeshin. Pa marë parasysh asaj që ka ndodhi i uroj futbolistët e mi. Maqedonia me këtë barazim vazhdon e curim pozitive dhe mbetet në loj për kualifikim. Për momentin, shpresat e vendit mbajnë pozitin e 3 me 7 pik të tubuara nga 4 takime të luajtura. Me nga 5 ndeshje në 2 vendet e para janë Islanda që ka 11 pik dhe Franca që me 10 pik mbajnë pozitin e 2. Atë që ishim duke thënë, profesor, Nuk gjejm koment për këtë pezullimin Arjan Ademit, por në fakt edhe për mënyrën se si doli pozitiv. Të them të drejtën, unë thash edhe më parë se nuk di si ta komentoj këtë, edhe dënimi është shumë i lartë, sipas me, se ka pas raste edhe më parë sportista në atletike, nuk i di, në ato sportet tjera, ku janë dënuar deri në 2 vjet maksimal, kanë qenë dënimet. Me të vërtet një dënim shumë i rëndë për Ademin dhe në vjen në pyetje një karriere, një futbolisti i cili ka pas perspektivë të madhe. Dhe më vjen keq se ndodh kjo gjë, por nuk e dim si ka ardhur deri te kjo. Moment vetje futbollist në teren ke pauzuar një herë më gjatë për shkak të një thyrje, një frakture në këmbë. Ademi që refuzoi oferta Mamiçi Dinamo Zagrebit nga Italia për të shitur në Premier League, vjen pezullimi 4 vjeçar. Si do ishte ndjenja në vend të Arianit? Them drejtën e kuptoj mjaft mirë Arianin, pasi që e di veten si kam qenë kur kam patur një
periudhë më të shkurt që kam qenë jashtë prej lëndimit e jo më të pezulloj në 4 vite. Vjen shumë keqë, mirë për dim që masat janë mjaft të re për ta kundër dopingut, edhe pse për mua kjo është një dënim mjaft i rëndë, mjaft i lartë, pasi si që Ceko edhe profi më herët ka pasur edhe shumë dopinge tjera, nuk kanë qenë kaq rigoroze. Gjithashtu edhe vetë Ceko që ka patur transfer të sigurt tash në dimër, unë them drejtën me këto 4 vite, po them që u shuat një karierë e cila mund të ishte mjaft e mirë, për të cilën do të dëgjonim edhe gjatë në klube mjaft të mira europiane. Kam përshtypjen që megjithatë Ademi mund të kaloj më lehtë, është edhe gjyqi i arbitrazhit Kasi në Zvicër, ku sigurisht që Ademi duhet të kërkoj drejtsin, jo për faktin që ai është ndëshkuar për diçka që ka bërë, por duke njohur personalisht me vetdije nuk do e bënte. Profesor Ucekën vazhdimisht edhe gjatë pritjes së ndëshkimit që të gjithë ato faktet janë në anën e Ademit, përveç atij kryesorit që ka rezultuar pozitiv. Mendoni që UEFA po ushtron forcë, në fakt autoritet tek më të vegjëlit? Ku e di, tash gabojmë me këto konstatimet e tona. Mendoj, unë thash edhe më parë se dënimi është shumë i lartë. E tash atë demonstran forcë kundër shtete më të vogla, tash nuk e di se nuk mund të kvalifikojmë asnjë lloj mendimi, nuk mund të japim se ajo është një shtëpi e madhe UEFA, që ka thonë se nuk ka kur një farë aspirata ose kundër këtive ekipeve të shtete më të vogla që të bi asnjë lloj vendimi. Mendoj se ndoshta në kohën e fundit janë bërë ato dënime më rigoroze, se ka pas raste më para shumë në biciklizëm, tash në atletik, në lloj-lloj sporte, dhe sigurisht se tash ato dënime janë rrit pak më tepër. Profesore, themi jo që ka kundër Maqedonisë apo Dinamo Zagrebit, por sigurisht për t'u treguar dhe tjerëve mos e bëjnë, pasi që ne kemi dim që Mutu derisa luante në Chelsea u dënua me 7 muaj. Në vitin 2011 Kolo Touré vetëm 6 muaj. Sigurisht për të dhënë një shembull që mos përdorin tjetër, larg asaj që UEFA merret me Dinamo Zagrebin dhe Maqedoninë, dhe në anën tjetër në fakt edhe vetë Platini dhe Blatter janë në ndjekje për disa paragullësi. Po tash nuk e dim ne atë rregullat e tyre në UEFA dhe listën e ative substancave se si llogaritën atë të nuk e di të rangut të parë, të rangut të ditë, ja me ti tha parë se kjo është një ndër substancat më të rënda që mund ta marrë një futbolist. Me të vërtetë është një gjë shumë interesante se si ka ardhur deri te ajo substancë të gjendet në trupin e tij. Unë jam i besueshëm dhe mendoj se Ademi nuk e gabon me vetdije këtë. Por si ka ardhur deri te ajo, më së mirti. Profesorisht ajo. Duket përgjigjen më së mirti e din edhe vet ai e din. Kupton se sigurisht se Ademi duhet të dalë në opinion dhe të tregoje haptës të tregoje, po mendoj se ku ka qenë, çka me çfarë shërime ka pas, çfarë terapia ka pas. Unë kur e di, nëse jam unë futbollist dhe vin kësi situate, atëherë unë haptës do ta sulmoj dikënd. Do ta sulmoj se ma bëre ti ose ti ma bëre. Ne presim opinioni, presim direkt prej atij disa përgjigje. Dhe sigurisht që do të jetë më lehtë të vish dhe të konstatimi se si ka ardhur ajo punë. Sigurisht që këtë e din më së miri Ademi, që mbase do kërkojë edhe drejtsinë në komisionin, në gjyqin e arbitrazhit. Urojmë që të paktën t'i ulet, t'i përgjysmohet ndëshkimi, ndërsa në këto pak minuta të fundit që ne kam mbetur, do kërkojmë futbollin ndërkombëtar dhe me atë që në ligat më të forta ka pasur në Europë, me qendër, me theks të veçantë, stadiumin Santiago Bernabeu, ku Barcelona mundi 4-0 Realin e Madridit. Sigurisht jemi rikthyer për të komentuar ndoshta pak edhe më atmosferë më relaksuese. U fol shumë që mund Santiago Bernabeu të jetë qendër e sulmeve terroriste. Në fakt Barcelona bëri një terror me të 4-0 në Santiago Bernabeu. U duartrokiti Iniesta, flet më mirë më qartë
para shumë tifoz më të mëdhej se sa disa tjerë këtu në Tene. Them të drejtën, ishtë një rezultat që nuk e prisnim aq lehtë Barcelona të fitoj Real Madridin, pasi si që dim që janë në gardë të ngusht për titull dhe janë dy ekipet më të mëdhaja, jo vetëm në Spanjë, por edhe në gjithë botën. Mund të them që Barcelona e kishë një nga ndeshjet më të bukura në kohën e fundit. Në total lojti më mirë se Barcelona, duke ja marrur se Reali mes fushën. Dhe besoj që problemi kryesor ishte mes fushën, nëse shikojmë mediat që shkruajnë që ka probleme, mund të them për Realin që shkruajnë që ka probleme ndërmjet trajnerit dhe lojtarëve, mund të them që me këtë ndeshjen e fundit ata vetëm po vërtetojnë këta shpekulime. Profesor, të futësh Lionel Messin në kushte kur ke përsi 0-3, një luks që mund të ketë vetëm Barcelona? Tash pas ndeshjes, me të vërtetë mund të bëjmë edhe hajgare pak, se me të vërtetë Real Madrid është më për hajgare, të them thjesht ashtu. Por, në anën tjetër kishim një Barcelon me të vërtetë të disponume për ndeshje. Ishtë një super Barcelon. Super Barcelon, e cila të regoj se me të vërtetë dhe pa Messin mund të fitoj ndeshjen. Por, Messi u inkuadrua më në fund, vetëm për ka anë psikologjike të kthehet pas lëndimit, besoj se në atë aspekt ai hyri në ndeshje. Kurse në anën tjetër kishim një Real i cili para ndeshjes vetëm ishte shumë i motivum të luaj kundër Barcelonës, kurse në vetë ndeshjen ajo nuk u pa në asnjë moment. Me të vërtetë Barcelona shfrytëzon rastet e saj ashtu si duhet dhe pastaj ishte shumë lehtë. Se e dim se Barcelona kur ka e përsi ose asi, pastaj është shumë vështirë të luhet kundër Barcelonës. Dhe ajo ju shkoj për dore që, dhe qere hapën rezultatin shumë herë dhe pastaj më i shfrytëzonin të gjitha ato gabimet në mbrojtjen e Realit. Mendoj se problemi kryesor ishte Messi fushës i Real Madridit, ku kishin edhe u panë ato incizime se kishte një zbrastir të madhe ati, një shkëputje madhe prej vijës e fundit dhe vijës e sulmit, ku me të vërtet nuk ekzistonte Messi fushës si Real Madridit dhe asnjë ekip në botë nuk mund të luaj pa Messin e fushës, nuk mund të ketë as sulm të mirë, as mbrojtje të mirë pa zemrën e ekipës faktikisht pa Messin e fushës. Dhe këtu ishte problemi kryesor, mendoj, për humbjen e Real Madridit. Po në anën tjetër, edhe nëse lunin Messi fushës si Realit, prapë Barcelona luajti në të vërtet bukur dhe do ta kishte prapë vështirë Real. Sigurisht me ti problemi më i madh ndoshta më shumë sa i Messi fushës ishte që u mungoi një top futboll i futbollistëve të Realit. Ndoshta. E mbajti shumë Barcelona dhe sigurisht që deklasoi kundërshtarin 6 pikë e shef Barcelona në favorit për titullin e kampionit. Normal që nga kjo ndeshje e fundit besoj që Barcelona është favorit. Mirë po ka ende për të luajtur, ka mjaft kohë. Besoj që Reali i vërtet do të kthehet. Profesor, shkurt rikthehen në mesjavë ndeshjet e Ligës së Kampionëve. Kjo fitore në këtë mënyrë, rikthehet Messi, e bën ekipin e Barcelonës favorit, ndoshta për të bërë ekipin i parë në Ligën e Kampionëve për të fituar trofeun, për të mbrojtur dhe sigurisht me Bayernin me. Po jo që e bën, po Barcelona gjithmonë ka qenë favorit për ta fituar këtë trofe. Dhe me Messin ose pa Messin, gjithmonë është pretendent për ta fituar këtë trofe. Kurse me Messin, sigurisht se do t'i ketë gjasa për një herë më shumë. Edhe një herë më shumë, të ty për shof për të bëhat edhe qefit, si janë si Barcelona. Gjithmonë Barcelona është pretendent. Moment, jemi në fund një porosi, sigurisht të kthejmi të ajo që ju pret juve si skuadër me Shkëndijen, me Vardarin, një apel për tifozët, për gjithë ata që një apel për tifozët që të vinë në numër sa më të madh, të na përkrahin masovikisht atë që e bëjnë çdo herë. Dhe ne duhet të japim më të mirën tonë 100% për të kapur një rezultat mjaft pozitiv për ne. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit Sport Mania. Mersi.
Profesor, faleminderit nëse veç do kishit dashur të shtoni diçka. Jo, faleminderit edhe juve për ftesën. Shihemi herën tjetër. Sigurisht që do vazhdojmë me Sport Mania, me televizionin Shenja dhe për të diskutuar për gjithë temat aktuale. Edhe juve shikues të nderuar, ju falenderojmë që gjetët ndatë kohë për të qëndruar me ne dhe duke mbetur sigurisht me shpresë që je kemi kënaqur me gjithë materialin dhe debatin e zhvilluar, lëm takim të hënën e ardhshme në të njëjtën kohë dhe në të njëjtin vend. Natën mirë nga unë.